Zënja Ministre Arti Toxha, Euronews Albania. Do të pyesa, sa kanë kushtuar 500.000 dozat për cilat është marrë vendim? Janë 6 milion dollar, të cilat qeveria shqiptare ka vënë dispozicion për kryerjen e pagesës menjëhershme për 500.760 dozat, nëse nuk gaboj eksaktësisht. Dhe pyetja e dytë, a kemi një shifër fikse sot se sa është numri i dozave të cilat kanë kaluar afatin e skadencës? Nga ato që kanë ardhur në fillim dhe nuk janë mundur do të vjenë në përdorim. Aktualisht, ne nuk kemi humbje të vaksinave kur flasim për afat skadencës.